Vion aksioni policisë për parandalimin e kultivimit të kanabisit. Në Shkodër janë arrestuar Paulin Kola dhe Zef Kola, për shkak se u gjetën 87 kubik me bim kanabisi në njësinë administrative Gurizi. Në kuadër të planit të masave për parandalimin e kanabisit, policia po heton 5 punonjës të saj me styre edhe 2 shefa hetimi. Gjithashtu për drogën e gjetur do të hetohet në gjendje të lirë edhe administratori njësisë administrative Gurizi, Pierin Marku, si dhe kryeplaku i fshatit Renc. Punonjës e policisë po shënuar. Për shef të seksionit për hetimin e krimit në komisariatin Shkodër, komisar S.B. për shkret letë disiplinës. 2. Shef policimi komunitet, komisar I.H. për shkret letë disiplinës. Referent i specializat policisë në zonë, nën komisar E.S. për shkret letë rëndë disiplinës. 4. Për specializat në hetimit krimit nën komisar Arben Hoxha për shkret rëndë disiplinës. Si dhe për specializat në policisë në zonë, i ngarkuar për njësinë administrative Gurizi, inspektor Eduard Mandia, i cili është pezulluar paraprakisht nga detyra. Pierin Marku, vjeç 28, banues në Shkodër, me detyrë administrator i njësisë administrative Gurizi, Bashkia Shkodër. 2. Kol Marku, vjeç 52, banues në Shkodër, me detyrë kryeplak i fshatit Gurizi, njësi administrative Gurizi. Hetimi zyrtarëve dhe punonjësve vendor po bëhet në kuadër të masave që po ndërmerren për parandalimin e kanabisit. Tashmë policët e zonës kryeplesht, por edhe punonjësit e administratës vendore, do të mbajnë përgjegjësi për kanabisin. Strategjia e qeverisë parashikon angazhimin e të gjitha strukturave për parandalimin e kultivimit të kanabisit, duke filluar që nga policia, shish dhe deri tek inspektorët pyjor.